Qa është ndodhë me... A, sa punin du të me marrë! O, kur të më fshet sa puni... A, a, sa puni! A, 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 më ka rëshit sa puni, pi për masat më ka dollë ky! As, po bën me fjet, ha? Aha. Me nova thash më... Jo, përshëndetje të shqipe dhe mirë se erdhët të një video e për gemi. Mirë se erdhët shqipe të një loj horror që thirët dhe komunist. Dhe me thonë, është prej firmës 616, është loj e shkurt edhe bot fjallë për një person që shkan të një fshat, që shenjë të e podhe këtu në background, edhe nuk i një njerëzit aty. Thje shkan me jetu të qaj fshat, i paj njoft njerëzit edhe ma shumë nuk e di shqipe që andodhë kena me e po bashkë me ju. New game edhe let's go. Okej. Emri jem është Marki, i kam 19 vjetë edhe mu ka dosh me shkuet të një vend ma i isolated. Që është ma i... Jem të ik nga policia. Nuk përdu me full për motivet të mija tani. Jem të ik prej policis. Aha, që aton pe izolën vetë në Shqipe, por rinë sikur në karantin. Mas pe po policia. Aha, ku ka të e njek policia, kjo përshkën me një vend kus, për mu fshe. Dhe me thonë, thjesht, mës me shku me një vend ku s'ka shumë njerëz apo të shka qështu për mu fshe, okej. Okay. Community, komuniteti, e ka është titulli lujës. Okej. Okay. Oh, me njerë pjanin s'ka luja. Home sweet home, I'm going to say hello to my new neighbors. Vesh pak, shqipe ta nërej që ato. Shpëshirë shqipe ku ka luja e vetme, e kësoj që sun për muj me nërej që... E, grafikan atin për me e bo në ryshe. Që shpëshje qipe ko ka qështu atin. Okej, okay, home sweet home. O, shi ka në një njeri atje. Okej, okay, dhe me thonë, unë shqipe jem të që kjo furgoni, që shqinë të e po dhe ju. Edhe, thjesht, o, shi ka në, wanted by the FBI. Marky Kenneth Giblin, suspected of committing several murders, mainly of a woman. The killer uses a clown mask to hide his identity. He attacks his victims using an axe. Shoot portrait of the killer. Të më thot që ke leta shqipe është e jemi, unë e jem Marky. Edhe po thot është i tyshuar për vrasje masive, është një serial killer, vrasës serik. E person e përdor një mask të clownit për me fshej identitetin edhe i myt viktimat e ti me një sakic. Dhe më thot këto është portrait i jem, se që shdukna. Që është të ali policia. E qaj mbytës jem une. Që ku i pos në sakicën. Bro! Une ku këm mbytës në këtë luj. Hey, serial killer. Ta ulan ta boza, jo është vrosës. Ose kanë me mbytë dikush mu. Okej, okay, atër pra. Po më thëtë duhet me shku mi përshëndet shqipe këj shqit e ri, po thëtë. O. Oh, është pak, që është mërë me dy dyrë. Bëllë dyrë se po i në dikush. Ha, oh, shqyrë mërë e zëtë që si jam burg, edhe shqyrë që policia nuk kënë shtëm njekë më mu. O, oh, zëtë, së farë lezeti, ku ka me ikë pëj burgit. Po, menin burg se më konë, po... Okej, okay, do qipe me shku edhe me i përshëndet ku i shqit. Ta përshëndet të qëtë personin mas pari. Hej, e pos... Okej, okay, ku ka femër. Martha, po më thëtë, qka po dënë? Pi thëm, hello, unë jam kojshia ju a jiri. Vesh po kam qep mi ju thonë, haj, përshëndet, mi ju përshëndet. Dije po thëse kjo vend i këtu është një vend familjar. Dhe me thonë nuk ka adin dhunë e kësisene. Adin nuk pëdojmë probleme në këtu. Pi thëm, jo, jo, nuk ka problem. Po kam qep me jetu në poqe, adin pa probleme. Shpresaj po thëtë, vesh mësum penga, mësum, okej. Okay. Bro, këta a e din që unë e jam bytës, apo thjesht nuk e din? Besaj shqipe që nuk e din këta që jam bytës unë. Se këta përshemë nuk pe din, se më konë që e din këta, më lajmërejnë polici ose thjesht tutën. A më jetoj po që këtu në spja pola. Okej, okay, po të rëkiti që tu. Ta këshoj mës për del burri kësoj gruës. Alo, ku e ka burrin kje gruja? Ku e ki burrin? Dhe me thonë vetë ku ke pa burra? Okej, okay. Onë shtu do shqipe me i brenda. Vesh për kom qef shqipe me po qka ndodhë në që se une i trokas kër kja hynë brenda. Se kem tha mu, mosu më pengë, adin? Dhe më thonë tha mosu më pengë. Hajde, një tinë brenda.
Okay. Și unde cum ăștia tie? Ashtuar, și când ashtuar la pe chipe. Ta șaim ce ce am thot. Thie și pe veș pom kshir, nu pom thot kurjo. Okay, bye bye. Po shkojnë atë këshia tjetër. Okay, që tu shipe pas kanë vendos shiritat e policis. Oh, çka kanë do të që ky veni po thot. Është më mirë po thot me diskutu këto me këta këshit se çka kanë do të që ky veni. Shikone shipe pas ka gjak. Dikush po mënej pas kanë do një krim. Oni atë pro besoj shipe që është mirë me full me këta. Folie me qëtë burrën. Ok, so po mu isha që ne me kalua. Atërët kalaj që ne. Po kjo ka një fshat, një fshat shumë i mirë o vlo. Hej. Hello, shak. Së kom pa po thot këtu, apo të vynë naj gjon. Pi thëm shipe, jem një kojshi i ri, ku mord me jetu këtu. On shkë vendi i qetë për me jetu. Mirë se erdhe, kjo është veni ma i bukur po thot, ki me do shumë këtë vendin. Falim derit, po më pëlqen shumë kjo veni, shina ma vonë. Bye bye. A ban me ti në shpi se kam qef, mi njerëzve që shtu në shpi. Ma s'pi del gruja vet, ose naj fmija, ok vet ku ka. Bro, shumica e këtyne po jetoj kanë vet këtu. Mirë, të folje me që të femë në në tash. O bro, fakti se këta qysh po rrinë për jashtë, ashtë i për të këshyrë. Qyshtë? Fakti po tutë, adhen? Qa po bëjnë këta? O, nej, stop. Përshëndetje. Ka kalu një ku... O, kjo po më thotë mund, ka kalu një ku... që se kun po në ideal, ka qëtë bukur. Pi thamë, falenderit, edhe ti e shumë e bukur, pi thamë. Edhe pse, pës, po do, këtë farë... farë fëtyrë. Parë fëtyrë vlo, se kur me lintë, me pishmon. Pithëm shipe edhe ti e bukur kuke. Ej, se ta shina vetë këtu, kena arë nash ta mujna mu martu me këto. I got it. Mary, thank you, you are also beautiful. Fajm dirit, në qëfë se dënë në i herë, po thotë kur dënë mu nëshme ardhë këtu notën edhe mujna me këshur një film bashkë. Opa, hej, ka dalë mërë. Ej, që më qaku ka me shku dikun me jetue. Qyre mëre, na djemë t'i jopëm gjithmonë femnave kompliment, po me na dhonë femnat kompliment. Ju nuk e dinë o i shqipe qka e kom na djemë, ju vojzat që po këshyrni. Ju gjithmonë merë një ju komplimente, ju vojzat, pi djemëve, atin. Na, kur s'marrum? Se dini ju na sa vujmë? Kur s'marrum na komplimente? Na morëm komplimente vesh pi nonës, ku t'na thot nona, o, djo li jem shu asaj bukur, vesh pi nonës, pi as ti vojzës tjetër. Okej, pithëm fajm di, oh, okej, amo jem pak in zonë sët, mojna të të rrë. Për shka mërë të të rrë, e së mërë in tash, ajde po këshyëm i film. Që mërë dirën qëllë e poska? E cë ma qëllë dirën ti, vajs të këshyëm i një film që aty. Edhe pojna popkurna. Ajde, hap ma dirën. Hap ma dirën. Lem ti brenda, së po më bën me imrena, e pëse po më thirësh pra. Bro, kjo është... Vështë ta shërëmi ku po shkanë. Qërë e pi ku po më këshirë, shqipe? Shikane ku po më këshirë. Bro, kjo është, është e dyshim që kjo. Ok, nejse shqipe. Nejse shqipe, po shkaj të apys tjetër kanë tash. Do me thonë edhe dy shtëpia, jo, edhe një shtëpi, se që kjo a jam do këtë është. Bro, pëse sun po muj me kërsy? A, që që kjo plake që e këshirë shama iret. Por shëndetje, ti e këshia i ri. Unë po thot, me njerë t'kallëzajnë që ose s'unë pëlqenë mu këtu dishka. Pi thamë, jo jo, s'ka problem, asune s'kam qef probleme. Ose pi thamë, s'ki me pos probleme me mu, mos u mërzit, pi thamë. Shëllqyshëm, ik tash pi këtu, po thot, se kam punë. Okej, okay, s't'mërziti, pi thamë. Okej, okay, se s't'mërziti, o plak, o plakuq. Qka e që atu në shpit t'ja fuz gjumë? I'm tired, I'm going to lie down for a bit. Jam i lullë që t'ket pushaj, po thot. Bro, që kje sakica jem me shqipe që pesha që tu, është të më thonë dishka që ka me ndodhë dishka këtu. Së tu pëm kohë t'ja fusëm gjumë, ku e kam shtrotin. Vesh pak, mbyllë e diren? Ja, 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 edhe këto mbyllë, edhe këto, kjo është për mos me i mizat, futja gjumë që tu. Futja gjumë që tu shqipe edhe
po shojna pak. Me njerë më kanë zonë gjumi, po thot, jem kun shumë I lodhur. Edhe fizikisht, edhe mentalisht, po thot. Në ora 3 notës, I kum të gju disa njerës të fol jasht. Kështu që vendosa më qu edhe me kështu qka pëndodh jasht. Bro, një me pisha prej dritarës, shqipajnë të I po. Pisha disa persona të fjetu në kesh, I të gjusha notën, po thot, të fol për jashta. Që pisha? Ndoko të shqipe që ata koj shqit Që I kun full lune Ta marrë sakicën për shdoj rast Jo baj garë po bëjse s'munët me ndoll S'munët me ndoll kur gjon S'munët me ndoll kur gjon ta ulland Mos u mërzit Thjesht ata Thjesht e kanë qit Disa qiri edhe thjesht Jën tu Oh farftyr Bro Bro, qaj ko kjo këtë ftyrën e kuqe? What the fuck are you doing? Qaj një të bopi thom? Bro, shikon një ftyrën e kuqe, krejt! Vetëm pak! Bro, shqip, ajnë të e po! Tëtë katër tit e kanë posë ftyrën e kuqe, po mene e kanë gjyros me t'i shka, peta këshori që të manë dritë që t'vojzen. Pse ke po ftyrën e kuqe? Mase ke ly me këqap? Kalzëm mëse ke lyme këqë A, një me kje vajza më ka thirë mu më ka thonë më në shmërë të une me këshu filmë Ajde Ajde, ti vajz Ej, une s'kom thonë, ti vetëm kje thonë Ti vetëm kje thonë Une super zijam, ti vetëm kje thonë më në shmërë me këshu filmë Kështu që hap ma dhejën tin që tu A, rëndësën e nonës Po trokiti Diljasht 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 Uaj qurë Uaj budalic Uaj rëspije Pse për rënsh meshkojt Pse për thë meshkojve vina Okej okay. Myte e vetin ma mirë Shka I shqipe t'ja fuz gjumë Se nuk jem të po sen shumë terë të shysh Edhe nuk e di bro që e në të bo me që të farë Aha Që tu ku ka konë që kja e kuqja Po menej Nuk e di shqipe që a ka këtu po Dishka s'ko ka në rekoll me që ta fshatorët Që une, qka I shqipe që atje në gjumë? T'ja fus gjumë me talonti, se talonti nuk meret me këta sene. Këta nuk e din mas pare që une jem bytës. Këta nuk e din që une jem bytës, o vlo. Këta për menej sa ta jenë matë frikshëm se une. Une jem maj frikshëm se ju, o bro, se une ku myt njerës. Ju thjesht jeni... Qa për dhjo qajni të bo? A bën që ta pjerdet me im... Mbyllë dhe pjerdet. O bro, une qysh mu I mutut, ku une jem bytësi. Bro, vesh pak, pëse s'po më bën me fjet. Bro. Bro, pëse s'po më bën me fjet? Merë sakicën, merë sakicën, ta ullon. Bro, s'po më bën as sakicën me marë, pëse? Mi këshur lajmat, jo, këtu me bën e sen, jo, me bën e vojen, jo, më I mulla, jo. Bro, e qanë e senca? Apo besaj shqipe që mos duhet me shku të njoni prej ty në shpi? Ader, hape dirë, hape dirë. Të shkaj shqipe me rend këtyne në përshtëpia Edhe Bro, a besoni sim të po sena On shumë tërë Trokiti mas parit e që kjo Femna e par Qa ka që të? Një karrika Bro, që kjo femna s'po përgjigjet Dil jasht, oj vajz Alo S'po përgjigjet Okej, okay, spërgjigjet, spërgjigjet, shkojnë atë, oh my god, si jem të po sen, mëra, din qëfar tjerë rion Ah, që këtu, oh! A një të po, që po shë une? Bro, që tu është një njeri I zi? Edhe është I vogël? Po ku shmoti një ti mërë pici rrug? Bro, ku shë është kjo pici rrug I vogël? Është një njeri I zi edhe I vogël? Po doke si në form të njerit amo nuk e di, sen s'po mi mi bo, okej okay. Aha, mëson është të shqipe shpirti I që ti që ka vdik që tu brenda, a pedini? Këtu shqipe thjesht është vendi që ka ndodh qaj krimi, okej okay. Qo bo, rovetima Bubullima Bro Oh, ku ka kon të po ndër I shkriti, më dukët A ndër ku ka kon të po
Aha. What the fuck, ai vë të vë zëdrimit fesu real. Po thot pasha njërën, po thot menova se është ondër, po mu dëk shumë e vërtit. Dhe me thonë, ondër, po shumë e vërtit. Dhe me thonë, sikur mos më konë ondër. Ja, po s'ka njës shia. It's raining, I'd better get the umbrella. Andaj my umbrella la, la, ku është umbrella? Ku është qadrushka? Ku është qadrushka? Qadra, qadrushka, ku mërë qadrë, a që? A për qadrën? Qita? Oh bro, po qita? Bro, po ti nuk jetu e qitë qadrën mas pari, është të lakë shirë! Ok. është të lakë shirë. Oh, sa e bukur qadrë. Mirë, qka e shipe mas pari? Që tu edhe ta pyshit gruën e parë, mi thonë, qka muti e ke lujë ftyren me mutë? Po thotë, pëse qka muti po të duhet? E thamë, where? Diljasht. Diljasht i vajzë. Diljasht, kalzëm se e ke lujë ftyren me këqapë. Alo? S'po përgjitët që kja shipe, po s'ka në zonë gjumi ose son këtu iqë. Qka e që tu edhe njerë që ka ndodhë qaj krimi? Oh! Dikush i pëska e këshiritat! Qysh po shiet po thot dikush pas ka arte kjo shtëpia këtu. Qa ka ndoll? Bro, që tu ka pos shirit a shipe atëher. Bro, është të mani zemra që ka diçka komem... Komem kësyn qaf që tu. Një farë jump scare komu kom që su kini me pësu. Po nejse. Është qka është. Jo, mërë spas ka jump scare. Që tu po shkru një letër, po shkru një lies që i bjen rena. Rena i ko kom të shkurta. Rena i... Oh, sapuni. Me bo me të shqit që kjo sapuni. Nej, se këtu me të shqit, me të shqit sapuni pështesh. Se kur gjon s'ko për mas. Bro, qa ka ndodhë që shpi sens për s'ka ndodhë dheq? Am... Për t'i kush motën jeti. T'i kush motën jeti që shikon ore. Për një që t'vajzën. Që kjo vajzën është... Qaja e para që aty. Ej, t'i vajzë. Së më nësh me i aty po thotim, shi legoje në në i ku du. Në në i ku du edhe pëse s'ma hopet dirën kur trokita parës, pelo. Oke, okay, pithëm shipe, që ka ndodhë aty. Së më i me full po thot më falë, është jenë regla qashtu, po t'i pëshurë i regla të në ty. Pithëm shfar regla, pëse s'pon kalzajsh. Premtoj ty se në kuën e duhur do të të tregoj. Oke, okay, pithëm po shkaj, përse është janis ma shumë shimera. Po thot, je falenderus për shijun, po thot, sepse kena qa me ongër këtë vit. Po, po, dhe me thonë shivi bjerë në misër në kalamaqa dhe... Po, po, oke, okay, pedim kemi qa me ongër, se pi shijut vjen bereqiti. Po nuk ka bereqet për femna si ti, se ti je poshtër. Je poshtër se s'ma hopet dhejrën parës. Oke, okay, atër për më dhut në shpi me shku në pra, shipe. Se... Vesh pak, po ku e të shku ti tash? Bro, është të mnjek për maske. Qa po më këshirë maj? A, mëson shkja qem, mëson shkja qem ka thonë mund është marrë të une. Aha, që kja ku ka mëre? Oni, hajde pra, ma zë është të roshi, se jo për t'i shka. Se nuk i unë në shpitui. Une nuk i në shpitui. Se s'kam qef, a mo ma zi kja thirë ti. A, bën me i majtash se më kja thonë ti mund është me i. Pse po mre në i voj, pse i një ju fem... I, ik, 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 ti mre... S'po mre... Bro... Bro, hap ma dirë... Hap ma dirë, pse kjo me mrejnë t'mu me thonë... Mu në shkur dush me orë, thate unë e tash s'po ma qëllë dirën... Qyre për qajnë femnat... Okej... Okay, mirë, atër shqipe për përshkojnë atë tjetër kush... Ose përshkojnë atë ma mirë përshkojnë atë shpi, pra... Se s'kam qa me lip të këta tjerit, mo... Ose që këtë i ki plaket që thoj ke mësum penga. Që më thoj ke mësum penga ki... Për kjo s'ko ka këtu në shpi heq. Bro, kjo s'ko ka në shpi heq. Oke. Po shkaj shipe. Në shpi teme që aty pjafus gjumë. Se ja ka njës shumë shime ro. Bylla që tonë, bylla që tonë. Vesh ta kjo mës ka një dikush këtu. E po më pret mu. Se une nuk i besaj shipe lojnave horror. Se ti... Bro, qa po bën kajrë muzika be si tu tu tu. Oke. Okay. Bro, mos ka dishka jasht.
Bro, pse son shtun bo? Bro, pse son shtun bo me fjet? Pse son shtun bo me fjet? Spa muj me fjet. Qa me bo marune? Ky djali tha përshkën shpi, së është... Djali tha përshkën shpi, tha së është terë. Bro, sen s'ka jash, mërë? A mos u kanë dosh me shku dhe të najkush, më falni shqipe, se nashta... U kanë dosh me shku të najkush. Po s'po dujtë e kush me shku o vlo, që tut... Aha, të që kjo... Kushe, kushe, ej, stop, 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 stop! What the fuck is going on in this place? Bro, kush ke që kjo njeri? Po mene ju ne, pedi paka shumë kush ke, shqipe. Ke... Që kjo që ka banu që tu dikun, amo, qa ke tu bon që tu? Ta është ka me tërkita për të ndirë. Qon është të ndodhë të ke lagje, shqipe? Qon është të ndodhë të ky fshatit, bro? Hap ma mërderen, mërë. Oke. Okay. Ta pys, është pak, tin që tu që ka ndodhë kjo krimi. Mas pat na i sen. Se aja vojza më tha, nuk banë tha me i mrejnë ati. Amo unë e për i brenda, ma zëjaja ka thonë mësi unë e për i vesh për i not. Pashtu kështu s'pa s'ka sen këtu, mrena për dollë mi ashtë apet. Ok, shketa pys të që ke shtëpia si jam konë shqipe. Thjesht, besaj shqipe se duhet me shkuna për shtëpia për me e bo trigger lojen, për me bo... Që tu as njoni sësh be, kërkush sësh qëtu? Se më kona ata dalin jasht, për unë e po trokiti. Kërkush s'pë del jasht. Okej, okay, nuk dit një kur më s'dal, shit, ha. Dhe jo ongshin qënt, jo ongshin natën. Qa është kjo fshat kështu? Okej, okay, edhe njerë po trokiti të që kjo vajza shqipen që se s'del, atër shkën shpi. Edhe pse apet s'... Okej. Okay. Apo del dikush? Alo? E thefshit qafën. Qafën e thefshit, ke qa ini qëtu. Shëm njerës të poshtë e ishit konë. Tu bon rituale aty, ftyren me gjake. Oke, okay, atë në shpi shqipe du të me shku, përse nuk kom tjetër shka me bo, ose mës du të me shku që ne imër, jasht vendit, ja, së për mojshë. Atër du të me afot gjumë, përë. I need to take a shower, a nice hot shower. Duhet mja fut dush, po thot një dush shumë të nxejt. Një dush pja futush, po mos ka një tjetër kush këtu. Jo, futja një dush. Futja një dush. Një super dush. Ohoho, më knaqi. Vesh, mos... Më knaqi, po vesh, po kom qef me ull kryt, mos po vjen dikush këtu. Ohoho. Oh, më knaqi krejt. Kur ma i knaq, nuk jam kon. O, sa mirë ku ka... Shumë ku ka mirë me ujtë nëzet, shqipe. Ujtë nëzet të është ujtë lezet që e kur t'la është. Vesh, po tutna mos po vjen dikush e po më shetë sulak, e tutna... Më vjen marrë, se jo për diqka. Balë mërë mos e argjove krejt ujtë. Okej. Okay. Qitë mërë shampon në krye. Bro, edhe sa komu la mërë, nale mërë më uin. Nale mërë, oh, përshpak, shumë mërë është të la kjoj. Ok, besaj shqipe se duhet me nejtë që tu dhe sa nalë të uizës. Ok, brrrr. Bro, balë mo. Qonë është të ndodhë mërë, ah, sa punin du të me marë. O, kur të më fshet sapuni. A! A, sapuni! A, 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 më ka rëshit sapuni, pi për masët më ka dollë ky. O, o, zët, kete ma. O, zët, te marë sapuni, më ka dollë pi për masët, a jave e dita, oh my god. Po, pederin e nonës. Bro, kesh te marë sapuni, bro, farmuti. Etë këtu tash ta kloshari, cili kepe qaj plakin duket. Pufa, Mylon! Mërë i robot.
pronounën kom ja ungër. Merë sakicën. Bro, qësh, vjen t'i këtu mërë mutë. Unë e t'u... Oh, oh, që u bu mërë? Që a kriz? Oh, mërë mërima. I need to find out what's going on here. Someone needs to tell the truth. Duhet po thot me shku me mësut vërtetën se qka po ndodh me këta njerës po thot. Atër po besoj shqipës se duhet me dol jasht. Po pse s'me marrish sakicën? Pse s'me marrish sakicën? Vesh pak që qirin shqipe nuk u kon që ky qiri që tu. Ok. Merre edhe dil jashtes. Qit e qadrën, qaja. Edhe shkem t'i pys mi ket njerësit tash. Kur të më rrejnë taj plakin se pe di, cili plak shqipe më ka dal për përma se tu tash me marrë sapunin nëme. Po që shpjo vjen marrë be pisi plak be. 68 vjetë e me bënë kësi gjeshte. Ok. Qka ja, pet shqipe të kjo veni ku ka ndodhë krimi. Edhe pse s'po s'ka sen këtë. Bash sen o vlo që du s'po s'ka ndodhë, dheq. Sen s'po s'ka këtu, anë e diljash për. Po du... O, oh, një njëri, një njëri jem të po që atje. Hello? A, që që kjo që më karë, më duke të aty të sapuni. Që shi, a e mirë. A din me bo me të rukë, sa ki zgujës. Qëfar dit e mirë, po thëtë. Zot, po menoj, qëfar dit e mirë, është të ro, shi, kalamo që i po rritët në këtë vichëm. Ky tha shipe, a jë nga ka që shi, po thëtë. A jë nga ka quar shi. Më pe thëmë, kushon a jë. Po thot, pëse që në shkua me dit edhe ti, po thot për më bo një prej neve tash, në komunitet me hi. Ti thamë, qka duhet me dit? Në vitin 1772, po thot, disa njerës kanë jetu këtu, ka qenë një komunitet i paqës edhe i lumëtur, por ata kanë qenë shumë fetar edhe shumë strikt me veshjet e tyre. Emri soj ka qenë Lara, ka qenë një vajzë e bukur edhe vogël, por aja po thot nuk i ka pranuar disiplinën e strikt familjes soj. Soj, ka pos shef me kriju e pije për mishëru njerëzit. Qka po minë të... Ka qenë vesh një qaj po thot, me disa hirpsa medicinale që i ka gjithë në pyll, por familja soj nuk e ka dosht atë sen, edhe kanë konsideru që është kundër zotit. Njerës tjerë kanë menu se ajo është të bo dëshka me magji. Po, po, okej. Okay. Shtu që po thot, familja soj kanë menu që gjonja ma e... Po mene zgjidhe ma e durë për vajzën ka qenë që me ja djek trupin e soj në flok. Gjë thëmë, o, zot, këta njerës ku kanë të smunë, që i kanë bo vajzës? E kanë... E kanë varros gjallë, po thot, në qëtë vend që tuk e nëna. Ju kanë dosh disa ura soj për me vdek, ka bërtit, po thot, prej dhimbjes. I thëmë shumë e keqë që shka mujt një non me bo, që shka mujt një non me ja bo vojzës soj, këtë sen. Ska pos gjithë tjetër, aja ka besu se vojzëa vetë është një shtrik. Shtrik është që bën magji. Mosë më thuj si që tu shqipe ja ka djek trupin. A bën me më kalzu ti mu dishka. Leje vojzën gjë vojzën, për ti qa po bën për mas meje ku mëro sapuni. O pasha nërën, ti 58 vjeti kje se për duke është i ri me këtë këmisha. Adin që është ta kisha shni që të kryllin që e këtë këthuj me kjo qadra në bëllë. Jon. Në gojt ta kisha shni. Okej, okay, besej që i beson shkua me shku në shpiju në tash. Se bolë mësova mo me këta. Paska të bëjnë shqipe këtu me një vojzë që e paska në varrus për zxolli. Bro, futja gjumë që tu, leje vajzën se s'pom interesant për to mu. Unë e ku mik pi policis, policia është të më kërku, dhe story Scott told me s'ke dhe son. Qatë storyn që me kalze qaj burri po thotë të shumë e frikshme, është diçka interesant që pëndodhë këtu. Shpresoj që nesër më konë një ditë maj mirë, duhet me e gjithë se qka pëfshejnë ata prej me je. A, u bo më nxes, shqipe. Duhet me folë, po thot me këjshit, me ma kalzu ata të vërtitën mu.
A për që t'kalamuqin e pas kanë pas fjallën ata që thëshin ku t'bjen shi, shqyqyr që karo shi, ha? Shqyqyr valla që karo shi, që? Mirë, shkaj t'i pysh shi pe këta, vesh paka, zhdo shtëpi pas ka misëra, o, që aj burri? Që aj burri ku ku ka për jashta? Vesh pak, se duhet me i pyt me rend këta mdukët. Duhet shqipe me i pyt me rend se qka po më thëjmë. O, qka u bon? Okej, okay, po më thot s'po du me full, pi thëm qka po ndodh? Jena tu e vazhdu jetën, asit tu e po, a? Asit tu e po, pe thëm qka s'jem tu po? Pse duhet me po? Ki me kuptu, po thot. Qka jenë tu fshimër këta? Qka me pomer? T'kinja dhe njerë të që... A, mëson që kjo shtëpia e asoj vojzës që ka vdik, shqipe. Atë vojzën që familja soj e ka varrus për zgjolli. Nuk e di, shqipe, une, po... Qka ti pys këta tjerët me rend? Ta pys ma spori këtë plokin tash. Që kjo që m'ka i në shpi mu. Vesh që kjo s'pos ka kalama që m'duket. Mirë më njës djallë, po thatë më falë për promë, s'ku m'dosh me të friksu. Po ti që shihin njërit në shpi kur ton shtu lo? Ni burë shtu pastru, që shihin t'jo një me këshyrë? Mirë më njës, s'ka problem. Po du me ditë gjithë shka rrëth kësaj. Ti duesh me kuptu se ti jetash pjesë e jojnë a mu. Na i kena po thatë punët e tona këtu mi bu. Unë e pithan veshëm t'u jetu këtu. E di, mirë po duhet më mësu ti mu. Në qëse... Duhesh mësu... Në qëse jetu dosh me ne këtu po thot, ti duhesh po thot me e knoq atë vojzen. Me e knoq atë vojzen. Unë pithan, po aja ka vdek mu, aja sonsh mu me neve. Po, a mërë shpirti ytë, unë është mbi këtë vendin. Po thot është ma mirë minjek rrugët e tu, na? Ose ki me vdek, po thot sikur Larry. Larry, kush është ai? Ai ka jetu këtu, po thot, ai ke po shpine ati. Aha, shtëpia e qasoj, me shirit ako ka shtëpia e Larryt, një djali që po s'ka vdek. Që nuk i po s'ka bo sena, që ka po më thot kjo mu mi bu. Pi thom po, që ka i ka ndodh ati? Ai po thot, ka vdek, nuk i ka prenu fatin e vetë. Folim, ma vojnë. Okej, Aj, miri, Larry. Aj, miri, Larry, shqipe që po më vjen keq për Larryn. Po më vjen keq për Larryn. O, oh, kja vajza. Po su më thire njerëbe me pi kafe, nalu. Se po t'kallon dita. Pi thëm, shqipe, më ka kalzu skuti për një vojës që e kanë djeg. A mund është me më kalzu ma shumë për tonë. Aja ka vujt shumë po thot. Okej, okay. A jep ti naj sen asoj. Mirë po ata, okej, okay, anyway, Na po thot çdo not i japim gjak edhe zjar asoj vajzës që ka vdek. Që po rrin notën aty që bëjnë ftyrën me gjak. E pi thami ku jon që aj gjakë që pelu një ftyrën, është i njerit. Më falë dosh me shku tash, se shina ma vun. I ku jo është gjokë i kalzëm? Qyre shqipe që shpe në tërën tejma, na pëshet që ka dhe shka qenë të fshikta. E pyta i ku jo është gjokë, i jo është i njerit, më thamë më duhet me shku, për shka the qafën që atje. Bro, ku ka ketë puna këtu për një vojë që... Okej. Okay. Duhet me pyta edhe një njeri. Ha! Me shpak, më skemër që kjo plake që minin dhu mu, që kjo më duket. Gjone! Pi thëm, po më thot qka po dënë, s'kam ko me full. Pi thëm, shqipe, më ka kalzu skoti për atë vojzën që është dig. Skoti po thot full shumë, kje ka ndodh po thot shumë ko më parë, harraj e kësën. T'lutëm kalzëm atë vërtitën. Ki me mërë vesh të vërtitën së shpejti, qka po menën. Ti edhe ti e po thot tash pjesë e ju e na mu. Bro, këta më kanë shtin mund komunitet, më kanë shtin pjesë të këtyne, pa doshtë une. Bro, une jem pjesë me këta tash, bro, une ku mardh me jetu. Qo u bo tërë, bro. Mës. Aha, bro, qyre këta drunt. Bro, shikani këta drunt aty, qo është kjo kështu?
Okej, okay, jena to i po shqipe se qka pëndodh ka notën, adin? Une po menej shqipe mos jem fshi, une, mos jem fshi... Bro, aha... A pet... Ata ka ndol për jashtë, am dëvish pak, mos duhet... Bro, mos duhet edhe une me mor qirin tash, edhe me dole edhe une jashtë si ata. Bro, po më thët jashtë pe dole. Okej... Okay. Ce? Oh, ce ati flaka? Și când e flaka? Și când e flaka? Cu ca tu call de cuș, bro, what? Ok, besă ce... Cu șo tu diec tu? Cu șo tu diec? Oh my god, trupin e... Duot... Trupin e voi, zos! Na, no, trupin e vajzës së të djeg. Kush e ka bon këto, a jeni normal? Bro. What the fuck is going on? I think I'm going crazy. Çka është ndodhur se du mu të ranu? Bro. Këta e kanë call chat vajzën, këta ku shit më duket. Bro, a jeni normal këta muta? As po bën me fjeta. Aha. Me nova thash më zë... Fallen Newman, jau! Kuku familjen e mutit ta! I was captured and locked in a cage. These neighbors are completely crazy. M'kan zon, m'kan shtin në qeli, po thot. Nuk e di, po thot, qka po dhejnë ata prej meje. Besej, une besej që ata jenë bo dreqni, i ka in trup dyshka. Duhet me ik pikti venit. Bro, sa m'ka tut muti! O, oh, për një men, po s'kan mshil në qeli! O, oh, no, në një okojsh, a far muta, bro, far kojshit këshi! M'kan... Bro, në qeli m'kan shtin... Qumër ku m'kan shtin, bashkë të shtrat... Hello? Allo? M'leni ti ke piktu! Po ju nuk e dini ma spori që unë jem vrasë sëri, ko... Ej, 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 ti, qaj e vojza, qka m'lu që, a bët, a, që ku e zon gjumi? Që kënë shi për këtë vojzën ku e zon gjumi ofër meje? Bro, që ish po flen kjo ofër meje, tu e ditë që unë jam këtu? Ej, oj vojz, vojz, t'lutëm, hap ma dirën, që kjo është qaj e vojza që m'jep kë komplimente, po ti um dojshë mu, u e qurë. Oj, budalicë, lë. Oh my god, qa me bomër? Ah! Okej, okay, që ku e pas ka qelsin, shipe? Ja mora qelsin pi gjepit? Dammit! That I killed people to offer this demon! Këta, shipe, ku kanë të imyt njerëzit për mjadhon dreqit? Bro, ku me shku mër? Ah. Ok, dojla pi shpis. Bro, më duhet më këthy të shpia jeme. Duhet më këthy të shpia jeme. Duhet me mor sakicën teme, për me ja u dhun aty në një mësim. Aaa, po, merë sakicën. Ta, shu kalzoju në ju, mëse ju nuk um njif një mu që unë jem pytës, shype. Këta, nuk e din, apo më kuptani. Ju e din që unë jem të ikë pi policis. Merë sakicën. Kalzoj këty në ku shem konune. Se këta sëtë të dytë që unë jem pytës për një me. Këta, po dojnë mështu me unë. Dhe ju profesionet vjetër! Bro, vesh pak. Këtha ju profesionet vjetër, që ka në shipe, e ka vendus maskën ftyr, edhe sakicën, po dënë me ju këthy kuës kër u konë bytës kjo.
Ok. Që kja po më pëlqen. Ta shu kalzaju në juve. E mos më thoni që duhet me i shkue në përshpi edhe me i myt krejt. Oh, që ku ma ka qitë këtu nalë të shipe. Që tu ku e kam unë e kamerën. Veshtja u kalzaj shipe, e lash kamerën këtu, veshtja u kalzaj shikane ku përshku në atë nalë. Kill your neighbors. Shka mytit të të kotër të këjshit. Tasha u kalzaj unë e juve. Tasha i kalzaj shipe unë e këtyne, se një me këta më bëjnë rituale mu. Tasha unë e u kalzaj qefin këtyne, veshka nuk janë të po, në shumë terë. Ajde, ta shipe. Ajde. Ajde me bismillah e bojna këtë punën. Se këta spedin shipe qune, ku myt njerëz ma jërë. Këta po menen se është film kjo. Ta shja kalzoj filmin unë juve. Ta shja kalzoj unë juve filmin, se qka është realiteti. Ja kalzoj treqin unë juve ta shja. Ku je? Ku je kurv? Qure qka po më thot kjo vajza shipe? Mos o myt. Mos me të myt. Bro, shumë po më vjen keq e shipe. A mom, duhet me i myt shipe. Duhet me i myt këta. A, ne... Jo, këtu s'ka kërkush. Dhe me thonë edhe tre shpia. Qëtu. Ta i plak, e që kam thoi ka i plak i shipe, mos më penga. Ku po ikish? Qëne shipe ky plak i ku po ik? Qëre? Ku po ikish? Ku ki me ik? Qashtë? Ku po dan me ik plakuc? Ajde ta është kjo femna. Jo, këtë femnën pelon në fund. Kja që më thoi ke shipe, që se dën me orë të une, hajde këqyrim film. Ato pelon në fund, ko me mytë për qefi se më ka rrejnët kurva. Më ka rrejnët, ta është e kalzojnë e këti. O, ku ka të fjetë? Ku ka të fjetë, o shipe sa po më vjen keq, mja prish gjumi. Na, nënët! O, ku ka të fjetë. Shumë po vjen keq e shipe me myt njerës në gjumë. O, gjenoj. Qashtë? A, tashat kurve në vogël. A, këto të funit pelon shipe se thënë që shi janë biturte. Këto ko me myt mas keqti. Se një me kem rrenë mua dhe që kjo u konë doko që aja që kjet e ka bon këto. Ajde këtu, ajde këtu. Qa po përte si kurv? A jetë ti që aja që kam kështi në qeli? Ti im kështi në qeli mu? Shele ko janë! Ku po dënë me ikë? Qa u bo mërë?
shipe, a pe manin men, në fillim të lojës, që ju kumë thonu ne, peshe një figur të ziz, ta e shtëpia. Sa për juve pe manin men, komentet dum ju po. Adin, që ju thashune, peshe një figur të ziz, ku ka kona jo vajza vogël. Amo, shpirti saj, të foli me ton, të foli me qëton. Hello, Marky. Aje e redi me më shërby mu. Pi thëmune, qka je bon t'i kështu? Ti e kon një vajz e pa fajshme. Po thot, u kon injorimi i njerëzve që m'ka bo mu i keq. Une kur gjon si ku m'bo kërkuj, ata m'kan shtit keq mu bo. Pi thëm shipe, m'fal që qka t'kan bo ata ty. Njerëzit jenë shumë t'këshi. Aspe di kja se unë jam mai keq që jam bytës, që i ku bytë, amon, nejse, apet për du më boj mirë qëtë. Mune po thot, jam kon një femën, një vajze pa fajshme, ata më kanë gëny mu, më kanë varros të gjallë, më tukë, shumë kumë vujtë, po thot. What? Që ta këshite po s'kanë varros. Kill for me, Marky, burn them alive at this stake and offer me their blood. Që shko myti Tauland, po thët. Të me thonë Mark, june. Shko myti Tauland, djegi gjall, edhe bjeri ma gjokin e tyne. Edhe të premtaj, po thët, që ti kjo mu boj i furt, edhe s'ko me të mungu kur gjon. Më ndihmo, po thët, me e këtë keqen prej kësoj bote. Më ndihmo, me i djegat... Okej. Okay. O, shikën e shipe i kam dy zgjidhje. Po thot, ose më vraj mu, ose bën qka të tomune, dhe me thonë, mi shku mi mytë ata. Dhe me thonë, në Shqipe i kam tash dy zgjidhje. Mi thonë, më falë, i uraj njerëzit, kom me mytë për ty. Dhe me thonë, për kënd të më thujshti kom me mytë, ose mu i mi thonë, më falë qka të ka ndodhë ty, ama une nuk mui mu bo pjesë e kësaj. Dhe me thonë, thjesht, bën qka dushti, adin se une, më boj me thonë, Shqipe, se mazi na jena vetëm të këshi. Dhe me thonë ju e dini që une kum myt njerës që kum ikë për policisë pare se më rëktu, po bom shipe apet i keq, edhe po ja ofrej gjokin soj. Pi thëmë, okej. Okay. Pas një viti, wow, sa po s'ka kalu. Një vjet po s'ka kalu. Oh, okej. Okay. E kena një kojshi të ri, po thot ka shku të shtëpia e Scottit. Që kuj pos në moskën në këtu? A, që kje vajzër, është paka dut? Okej, okay, që kajtë folje me këtë vajzën? A, është në regull Lara, unë e të kuptoj ty, pi thom. Aha, atërë përbesej që duhet me marë moskën. Okej, okay. Aha, dhe me thonë këtu ka nërth këjshi të ri. E unë e tash jam bytë si shipe. Dhe me thonë që unë e pos na me mytë non stop për këtë vojzën. Kush vjen me jetu këtu, unë e kom i mytë. Oh my god, sa interesant bro, far is, qfar historie. Bro! Okej, okay, Da me thonë që shepat, shipe, shumë një loje mirë edhe me një fjallë shumë i paska në dhonë kuptim, shipe. Se di sa kini mujtë ju me e kuptu lojen, da me thonë në the, shipe, jem konë bytës, këtë dhja, që në komik për policisë. E kur ku marte që ki fshati, paska ndodhë një ritual, apo një fatkeqësi që e paska në mytë një vojst pa fajshme, që aja Lara. Aja, shipe, Lara s'ko ka kone kiqe, po që ta njerëzit e paska në mytë ato, e kanë djegë. Edhe thjesht aja po dan me mor hakmarje. E përmes meje po mer hakmarje, që i myta unë e krejt, plus edhe po vazhdoj kam non stop me i myt kinë se po vazhdoj kastore. Kështu që shqipët e mija ka qka qenë fundi i kësoj lojës, ju lutëm që se ju ka pëlqy shqipë, a muni me lo një like, një comment, një subscribe, jurit zoti edhe mirë pafshim.